Unë mendoj, pra, i lë si persona që pam. Dhe të në është shkak pasoj, thua, që të mbrim tek empatia, duhet të... Duhet të integrojmë. Duhet ju qasemi profesionalisht ashtu si shduhet, që pastaj të pretendojmë që kemi shtuar empatin. Por, shikoj, empatia nuk është paternalizëm. Dakor, dakor. Është të kuptosh tjetrin. Unë nuk besoj të kjo që... Jonida dhe prandaj ka rëndësi, prandaj në raport me gjithë zërat që gjuam sot, Lëvizja për drejtë personave me aftësi të kuizuar, në fakt thotë që janë vetë personat me aftësi të kuizuar, ato që duhet kenë rolin kryesor në vendimarje. Të mos presin pa nga ndjeshmëria e të tjerëve. Pa ne, pra asnjë vendimarje, asnjë institucion, asnjë politik nuk mund të ngrihet pa përfshirjen e vetë personat me aftësi të kuizuar. Sepse si e shohun, zonja Zela, edhe pse është prindi një personi me aftësi të kuizuar, nuk e përgjigj në mënyrë të drejtë për drejtë pyetjes, a do donte që djali i saj një ditë të jetonte në një institucion të tillë? Unë për vete do preferoja të vdisja, sesa të ishte një realitet i tillë. Sesa kjo të ishte zonja Zela. Sesa kjo të ishte ardhmja ime. E kuptoj. Më vjen keq që shprehem kaq rënd. Unë fatmirësisht, si më thon, vi nga një familje me të ardhur mbi mesatare dhe e di që ky nuk do të jetë fati im. Por unë nuk do doja. Me çfarë ke parë edhe me konceptin që... Jo, është trajtim çnjerëzor, të zhbën të gjithë individualitetin si njëri. Unë kam parë në punën time, Jonida, të thash prind të moshuar që me zi kujdesen për personat me aftësi të kuizuar që kanë në familjen e tyre, sepse pikërisht ajo pagesa që shteti jep për ndihmësin personal është një shaka e madhe, është një tallje e madhe. A mund të flasim të kemi tryeza të tjera mbi atë se çfarë duhet të bëjë shteti që të kemi sa më pak në mos hiç, sa më pak institucione dhe shumë më shumë mbështetje për ndihmësit që janë mundësisht familjar. Që janë familjar të tyre, o njerëz të janë familjar në shumë të rasteve, janë familjar nga halli Jonida, se po gjej si ka, po gjej dikë që mund të arrish. Janë familjar që duhen suportuar. Më gjej ti dikë në tregun e lirë të punës, që do preferonte të bënte këtë punë. Që do merrte 100 dollar në muaj edhe pa siguracion. Nuk besoj që do kishte diku. Edhe pa siguracion. Edhe një gjë tjetër, nëse mund ta mbyll. Të përmbledhur, po. Jemi në prag të zgjedhjeve dhe dua ta ngres zërin për një çështje tjetër që ka të bëjë me përvajsimin politik të personave me aftësi të kuizuar. Ne pam zotin Belia që me të drejtë kishte përfshirë në Këshillin Bashkiak persona të komunitetit rom me disa persona tjera, paskund nuk kemi dëgjuar për përfaqësim politik të personave me aftësi të kuizuar.